30 biznese kanë mbyllur aktivitetin vetëm gjatë muajit janar në tregun industrial që gjendet në rrugën Abbas Çelkupa të qytetit bregdetar. Vet tregtarët e lidhin situatën e krijuar me rënjen e fuqisë blerëse si pasojë e largimit masiv nga vendi të grup moshave të ndryshme, por dhe me të ardhurat e ulta mujore të familjeve. Kanë tjetër ata thonë se nuk ka pasur rritje të çmimeve, por megjithatë në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Ne kemi bërë bismillah akoma. Një gjë më të vogël nuk e kam shit. Rri 64 vjeç këtu, sepse pensioni dihet se sa i kemi, s'më dalin për ilaçe, dhe kështu që rrim presim. Njerëz nuk ka, kanë ik gjithë. Jemi në mëshirë të fatit. Po dihet se ka më pak, bazit i tri ka ra komplet, edhe sigurimet ato me zi pagujmë. Njerëzit kanë hek gjithë në Gjermani, në Angli, këtu angel pleqt, plejnë sa me kalu njerë në vit. Ja, të shmimet ashtë si kanë qenë janë. Fuqia blerë se ka rënë një qik, por jo, me fjalë me ato si që ka qenë për para, kuptohet që ka rënë një qik, por... Dërsa për konsumatorët, çmimet janë rritur ndjeshëm, duke bërë që ata vetëm të sodisin produktet e ekspozuara, pa mundur t'i blejnë ato. Me rruga që janë, me paga që janë, është shumë shtrejnë. Nuk përbalohet, herë që asë gjafa, herë shikoje, herë. Të çmimit e tre këtu, po kush dhe i marë ato rruga që janë aty? Shka lekë? Po blejmë, po që të bëjmë në duen, së nduash ka rritje. E rritur. E rritur. Kjo apsir, ku shite veshje dhe orendi me pakic, njëhet si tregu i vogël i Durrësit, ku operojnë 70 biznese që çdo ditë e më shumë po shkojnë drejt mbylljes së aktivitetit.